Mungesa e investimeve në njësinë administrative e baldushk ka bërë që sa herë të ketë rreshtë jeshiu, lumi i zhullim të marrë me vete dhe rrugën. Pri vitesh, banorët e fshatit Kakuin e kanë këtë shqetësim. Duke qenë se lumi është shtyr shumë nga këtë dhe e ka marrë rrugën, tani momentalisht ne kemi hyrë në parcelë të huaj tokë një personi që ka tokë buke. Tashmë prej ditësh, rruga është shëmbur dhe automjetet e kanë të vështirë të kalojnë. Çdo vit e njëjtë gjë. Vjen e mushin me zhavor. Kjo po su bën me prita nga atje deri atje që kjo bazë rrugë këtu të sistemohet tamam, është e njëjtë gjë. Kur të nisen me bën një gjë, ta bën tamam. Jo. Kur hon lafe shkelë shkon. Marrin parat edhe hez bab, let vuj popullit. Problemi më i madh është për nxënësit, të cilët me nisjen e vitit shkollor duhet të kalojnë në këtë aks. Tash janë 10 shtator fillon shkolla, ne zim skemi me çati çojmë fëmijët në shkollë. Duan 45 minuta kalamojt me makinë, shkojmë tek shkolla që është. Premtimet thonë se kanë qenë të shumta, por deri më sot nuk është marrë asnjë mas konkrete. Na bën shumë kërkesa dhe shkresa te Bashkia e Tiranës, dhe normalisht edhe te njësi administrative është premtuar që të bëhet një ndërhyrje. Mirë, po shkolla po fillon dhe në moment që fillon dhe shihet kjo rrugë bëhet e pakalueshme më. Fëmijët kërkojnë marrjen e masave për sigurimin e rrugës nga lumi. Ta rregullojnë rrugën, ta asfaltojnë dhe të bëjnë më të mirë. Kjo rrugë lidh banorët e fshatrave Lug 1, Lug 2, Shalqiz, Budin, si dhe 80% të banorëve të fshatit Kakuj me pjesën tjetër të kryeqytetit. Edhe pse distanca që duhet të asfaltohet është 5 km, Bashkia e Tiranë nuk e ka parë të arsyeshme të merret me këtë situatë, të paktën deri më sot.